Uar deputeti i LDK-s Anton Qoni. E para partive politike, gjithashtu ka folur edhe presidentja e vendit Vjosa Osmani, e cila gjatë fjalimit të saj, ka thënë se kjo betej e Koshares është dëshmi e tendencës së Serbis për shfarosje të popullit shqiptar. Ndjekim deklarimin e presidentës Osmani gjatë kësaj seance. Faleminderit i nderuar kryetari i kuvendit zoti Konjufca, i nderuar kryeministër Kurti, të nderuar zëvendës kryeministra e ministra, të nderuar deputet. Të dashura familje të heronjve të brigadës 138 Agim Ramadani të ushtrisë lirimtare të Kosovës, të dashur pjesëmarrës të kësaj betaje, të dashur veteran e invalid të luftës, luftëtar të brigadës 138 Agim Ramadani, të betejës së lavdishme të Koshares, zonja dhe zotrin qytetar të dashur. 25 vjet më parë ne qëndruam në një udhkryq ekzistencial të krijuar nga padrejtësia, shtypja, tirania, por mbi të gjitha nga tendenca e regjimit gjenocidal të Serbisë për shfarosje të popullit ton. Megjithatë, si popull e si komb, ditëm të mobilizohemi të gjithë në një front të përbashkët. Burra e gra, duke mbrojtur dinitetin dhe të drejtën tonë për liri dhe për shtet. Sot jemi këtu për të nderuar guximin dhe për kushtimin e vajzave e djemve të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, të cilët dëshmuan shpirtin dhe guximin e pajepur për lirin tonë, për republikën tonë. Sikurse edhe në shumë kapituj të historisë sonë të luftës, guximi, sakrifica dhe vendosmëria përmblidhen edhe në betejën e Koshares. Kësaj rezistence të armatosur i parapriu rezistenca paqësore në nutheqjen e presidentit historik, dr. Ibrahim Rugova. Kjo rezistencë paqësore për gati një dekadë ka sfiduar padrejtsinë e regjimit kriminal serb, ka bashkuar të gjithë shqiptarët rreth kauzës për liri, pavarësi e demokraci, dhe shëndruar në frymëzim për botën, duke shënuar kthes si rezistenca paqësore me efektin më të madh në historinë moderne, sepse si rezultat pati jo vetëm bashkimin e shqiptarëve në një qëllim, por edhe ndërtimin e aleancave më të fuqishme, të cilat na dolën në ndihmë duke parandaluar pikrisht shfarosjen të cilën e synonte regjimi serb. Pra ishte më shumë se sa rezistencë. Ishte një kryengritje civile për lirinë si të drejtë themelore, e cila pastaj vuri bazat për rezistencën armatosur të udhëhequr nga mira çlirimtar, të cilët i dolën Zot atë dheut. Vazhdojmë tutje me të tjera informacione. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë, po vazhdojmë gjykimin ndaj ishkrarve të UÇK-s, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi dhe Jakup Krasniqit. Gjatë ditës së djeshme pas përfundimit të dëshmisë së dëshmitarit Shambënës, Karim